Nuk isha në qytetin Kumanov, po isha aty në Stupçan, domethënë edhe atje festuam, e përjetuam një gëzim, domethënë pa përshkruar. Mirpo shqiptarët det mënyrë. Po, mirpo kjo si duket rapsodet, si duket edhe shorti rregullisht, po edhe kontarin e Zvicrës me Serbisë. Një gjë një domethënë ndodhe në kampionatin botror 2018 në Rusi, kur edhe atje domethënë nga dhënieu repstacioni i Zvicrës, po edhe plus edhe ata çka i shton domethënën. Asaj gëzimit ton, se shqiptar ishin se gol shënus të dit, sa më kujtohet 2018 ishin shqiptar. Granit Gjaka dhe Shaqiri ishin gol shënus. Si e përjetove ndeshjen, pra 90 minuta kanë qenë, jo 100 minuta u bon. Reshati prafërsisht e përshkruaj, do të thon prej asaj sferës gazetarisë, mirë po unë kështu po them. Emocionalisht. Emocionalisht e ndita vetër, do të thon, sikur më qenë unë mbrenda vijeve të bardha të terren atina, sa e kanë qenë ato të gëzuara të lehtë, aq edhe 1-0 përmbys Serbia, përmbys Zvicra, do të jetë shumë i fortë emocionalisht për ta përballuar. Këtu dashja shtoj edhe pak këtë spontanitetin, domethënë organizimin spontan në Kumanove dhe Gjetiu, domethënë kur flas për gjitha trojën shqiptare, më së shumti i dhan mediat serbe. Sa të shumë, domethënë shumë shkruajtur. Domethënë mos them kështu në aspektin po të takmirrimi ose të nënshtrojmë shqiptarët apo ata këta, edhe gjithë kjo domethënë gjithë këtë mobilizim e arritën domethënë si faktor, unë një si faktor kryesor e llogaritë domethënë në këto media të serbe, domethënë që krahas asaj konform medjave serbe shqiptarët u mobilizuan spontanisht edhe arritën kombëtarja e Zvicrës deri te fitoria, po edhe ne domethënë u gëzuam pa mas.